po është knaci, do më thonë është era e parë që për marë pjesë një ngjarje t'il, një muzet t'il. Ishte knaci, gjithë ke një përshtypje që do më thonë sikur je në vendin në ngjarjes, për shkak bëhet fjalë për një muzet veçantë, do më thonë për një histori të lashtë. Sinqerisht, unë kam gjithë një knaci të veçantë. Dhe është era e parë, do më thonë, që shoh një muzet t'il. Selam, po është hera e parë për mua, po sa dëgjova dhe pash në rrjetet sociale si është hapur muzeu i pejgamberit alayhis salam. Vendosa që të vit ashtu sepse ishte një shans shumë i mirë për të pa dhe për të mësuar ndoshta më tepër, bile për të dëgju dhe për të prek disa sende nga afër për të pa, sepse dëgjojmë, shohim në internet dhe kemi lexuar, por këtu është diçka më ndryshe, një ndjenjë që nuk përshkruhet. Po, për Muhamedit alayhis salam është hera e parë.